Mos e përdorni freskuese në dhomën e gjumit, mund të ketë pasoja fatale. Ashtu si kundër njerëzit e thonë shpesh, gjumi gjatë verës është shumë problematik sepse vapa kthehet në torturuese. Studiuesit janë të mendimit se gjumi ideal bëhet në temperatur nga 16 gradë Celsius në 18 gradë Celsius. Shumica prej nesh gjatë verës përdorim freskuesen apo kondicionerin dhe gjatë natës. Kjo gjë me sa duket nuk është as pak e mirë. Këto pajisje bën shkak që persona të ndryshëm të kenë alergji. Ngrirje të muskujve apo probleme me fytin. Mjekët thonë që pasojat kanë qenë dhe më fatale në momentin që personat që kanë përdorur freskuset natën janë dërguar me njëherë në spitale nga alergji që vinë nga thatësira në ajër, duke bërë që këta persona të bie në koma. Nisur nga kjo, ekspertë fushës rekomandojnë që freskueset të mos përdore natën. Ju mund ta lini tërësisht në hije dhomën gjatë gjithë ditës dhe të konsumoni një gotë me ujë të ftohtë përpara se ju të flini. Dhe kjo do të mbajë stabil temperaturën e trupit, edhe nëse ju nuk hiqni dorë nga përdorimi i freskueseve natën. Duhet jeni të sigurt që këto të fundit të jenë të pastra, çka do të thotë se minimalisht një herë në javë duhet të pastroni freskuesen tuaj, sepse ju nuk e keni idenë se sa pluhura mbledh ajo dhe sa pluhura shpërndan më pas në të gjithë dhomën.